Hajde kësaj, ej! Ej, rrit, hajde një këtjen ati, shpërtaj! O gazetar! Hajde këtu që si vjet polici! O gazetar! Hajde këtu që si vjet polici mua! Që se filmon këtë? A se polici si vjet mua? Ta jam unë! Më vra polici! Hajde, hajde, Shikoni një tjetër, hajde, hajde. O të be! O, o visi! O vis! Kush e di? O vis! Po të në mu të Kike! Kike! Po qatë! Hajt, paçin e zënë pak një arabi. Mos më të karajini. Hajt tu ta ini. Me vje partinë tonë. Si kena me dokumente me Sovrane! Jo, jeni me dokumente të rregullta. Tu jeni me dokumente të rregullta. Çfarë do të? Jesti para. Kalini marrë makina. Ti pa do me potom. Ti pa do me si e shefi i madh. Ti pa do me gjoje jo. Nëse shef, nga na gëna këtu që vinë. Sama, ti pa do me gjoje. Ti pa do me më të. Po ti që pa ti ta, ti që pa do me na, nuk ka punë me polici. Kjo punë me polici. Merri ton, merri. Nuk e kundërshtuar, na fike ata. Të lutem na fike. A pe fike ata? A pe fike ata po të them. Jam të them na fike ata. Të lutem, na fike ata. Të lutem na fike. Çerri më, hajde ta fikim na. Hajde më shkojmë ta fikim. Hajde aty. Hajde çerri, hajde ta fikim na. Shefi marr urdhën të fikin. Shefi na fike. Mos kundërshtoni postën e policisë. Po na fike ata. Forca jeni kundra ligjit. Na e fik, na e fik. Ai njeri, Jeni kundra ligjit. Ai jeti. Na e fike. Na e fike. Ha çerri më. Na fike kundra ligjit. Mos nxit. Mos nxit tani. Na fike ata. Të rin qit për momentin. Të lutem, të lutem. Të lutem të rrim qit për momentin. Na fike ata herë. Pas ko gjo mërthuje që janë të punu, se s'po ka. Po shikoj me i thënë më këto. Flitni kush na me foli Herman ai. Flit. Flitni. O shok, Hajde, hajde. hajde se po flason Ja herë. dhe një kush jeni. Po flason. I to që duke në i fije. Po, bravo. Dale ajo aty. Ajo ndo. Na jena, na jena familja, na jena familja Shollajt. Na jena familja Shollajt. Një tu kena 400 dylym tokë me letra, me vendim gjykatet, me letra qysh 1927. Kush ka qif me i pa, urdhoni tona janë i të të gatshme. Pra, një të letra janë me dy vendime gjykatet, 96 në 2008. Këna ba me vendim gjykatet të prem e i këna i tonë. Me harta, me dëshmitar, me shifitar, një këtë vend jena qysh 1920-ën. Ka në plej stadi gjysh ynë prej Malësisë Madhe. Ka ardhi tu, ka zanë, ka baj kësoll, e këna dhe jetua një tu këna le, një tu këna dek, ka ndek, një tu në rrit, gjithë pra, ne njeri i gjallë, për dhe tash 10 dit, nuk ka edhe kush më na thonë se u ka marrë kush tokën. Po tash çka ndodh? Tash ka null, prit se po ta kallzoj nullin. Ne, para një javet, isha në Shkodër, morë telefon, thot, bac, he, thot, çunat. Një shtu, një shtu, thot, kanë ardhë, thot, Në ja të punon tokë. Po kush më? Nuk e di se kush. Aty prej Shkodrës, vi vetë këto, mora masat, ku një farë Fatmir Shpezët, Fatmir Shpeza, linë e rritë banuës në Malësi të Madhe se ku ka nuk di kush gjo, se këna shkua mu kontaktua me familje ti, familja ti na, e këna kontaktua, na ka thonë, për ne vritje, bani që të doni, aj nuk a joni, ta ka thonë baba i vetë, këtë jau nep me përgjithësinë më të madhe, Fatmir Shpeza është një njeri që qysh 1995 e ka nej deri në 2000 ka nej jashtë shtetit me qa më rej e dinej. Po sot si ka dalë për nëjë? Prit tashti, po të kallzoj si ka dalë për nëjë. Fatmir Shpeza ka dalë për nëjë. Ky ka kenë kryetari i partisë Ilimec, miku më i ngushtë Ilimec. Por një sta qisin këtë, se se kanë qita sa të tjerë, këtë fjalë që the. Prit, prit, Le ne gjim flasim, e qesin ta, le ta flasim, në këtë drejt mos ta më thonë. Ky Ilimeta e ka kalua drejtori i Hipotekës Malësisë Madhe disa vjet. Drejtori. Prej drejtori Malësisë Madhe ka kalu drejtori i pyjorës Malësisë Madhe. Pra, ky ka kenë pozitat veçanta, shteti që ka, ka bo që ka dasht. Ky tash, që ka bo ky? Ky ka nejtë të gjumua, kap toka nej, vjedh kënej, batakçi, i pa familje, i pa shpijet, edhe ka ardhë. Ky ka ardhë i tu. A sill me Bashkim Ulën. Tash ka zanë, ka zanë mik. Bashkim Ulën të ba rrugën, ky një sajt e kanë ardhë e kanë pribilua, bam, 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 bam. Dokumentet falsikume. Edhe ka ardhë e ka pribilua dokumentat pa shifitare, pa dëshmitare, i ka gjykat. Se ku e kanë marrë gjykat se? Tri herë kanë bo, tri herë nuk e kanë dhënë gjykatat. Katetën i kanë më shtresin me lek. Gjykatëset ka gjithë dy dëshmitar me lek. Bashkim Ula ka lek boll. Kjo çështja ka shku në spak apo jo? E këna, e këna me në spak, e këna qua, e këna qua spakut. Po, na menume se i këna të letat, me letat gjyshit. Këna letat që një të i këna, i këna që e kanë ble Hamza Jux, mos e jak Zyber Jux. Blej stan me arë, 3000 franga arë e këna marrë, ndorë një këtë tokë. Tani këna i tu me vule me tona. Pra, kush mos besoj, tona i kam i tu qyre. Që kjo e, vetëm i këtë që kjo. Vetëm i këtë, vetëm i këtë kjo, që. Zotni, për çfarë punohet sot këtu? Çfarë do të ndërtohet këtu? Këtu do të ndërtohet tash ti thon, ja pas kallon Edi Rama këtë tokë, rrjollin komplet me bëhet pallate, qysh në Antillën atje, e deri në te Pizat atje. Te Piza. Po. Për ta punohet këtu. Nuk ta ka të vetë. Kush? Ai të pak të më bërë të në më në marrë vullnetin një, me fol diçka, halal. Në rast se nuk ndëgjoheni nga instancat. A në qofë se nuk ndëgjona, na këtë tokë do të mrojmë, pse vdesim tani to, ai s'ka për ti. Kur vdesim tani ky mashkull, kënë më lënë i grua, në i mota, në kanë, edhe prapa i s'ka për ta gëzua. Keq. Se një kjo, ju më duket se kur gjamë ose pa tjetër, vetëm i këtë më ishi me lezua, nuk u duhet tjetër gja, për jush, vetëm lexoni i këtë tokë, i këtë letër edhe, se ku keni. Vetëm i këtë, kur gja tjetër. I kjo është, 1920, e 27, si e ka, e kanë ble ples. Alli banor tjetër, kush na fol për Si është djenë natë i to? Kanë ardhë 65 policë. I kam numëru, he? Djenë natë i kam ardhë, i kam gjetë në rrallën atje. Ta në ishin mu, kanë ardhë për bugojë të qëket. Të mbrojt një në keq krimineli. 65 policë i kam numëru me gisht vetë, tike, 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 më tha mu njëri, tha, mos ta numëroj me gisht. Se shumohet ai, inshallah, shumohet u ruj Zotit tanëve. 65 policë. Sot kanë quaj qinë. Na kanë blloku rrugën atje. Në fund fshatit. Qa më kjo punë, mos e lënë më ardhë as të toka jonë. Që është ashtu? Të fadoma, kena një shef, nuk merret vesh kush me ta. Pak ta bllokojnë ata, ta bllokojnë ata mos për. Bolle, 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 bolle. A shi një tonë dhe janë qona të ri, eh? I shkon gjaku anë e këtej, se janë tokë gjyshit. I tha që edhe shefit, nale punimet, nale moj të punime, i që quaj janë atje. Se një ta, të marrin po në ty e fadromat e tonë që janë. Po nuk mushim, dhe ta që kam nalë. Pe lajmoj në faqe toj, edhe shefin. Çdo që është që bëhet, mos kam që baj ma. Ose të fikin ma makinat çojnë një atje, sa të merrna vesh, kena avokatin, po na vjen avokati, me letra me tona gjanat, tash na nuk dim që me bo. Vetëm me bo luftë me ta. Po të prek. Unë jam pra. Jam Luslari, prej shtëpisë Marash Mark Vuklit. Le rrit aty në tarracën e malit 200 vjet parë të mi. Le kemi tokën. Kemi kanë familje që gjatë gjithë kohës, sa kupton, kemi kanë bashkëpunues me gjithë njerëzit rreth rrotull. Edhe me shtetin kemi bashkëpunuar, se kemi pas 500 në dhi, e na i ka marrë shteti, na ka thënë, ka thënë ligji, ja kem lënë. Na ka marrë dhe tokën në atë kohë, edhe nuk e ka çuar kanë pa aty e ka lënë në shtet. Tashi, problemi është që këtu. Një njeri që i panjohtur fare, vjen e del dhe merr 1500 dylym tokë, si ka mundësi edhe sikur kjo jetë tokë, jetë, jetë kjo tokë publike, zotni shteti do ta shohë pse kjo ka marrë kjo njeri 1500 dylym tokë. Se në qoftë se do e kishte gjyshi i tij 1500 dylym tokë, do ishte persekutuar si unë, si familje eme dhe si këta shokë, do ishte kulak, do ishte në burg, do i kishin marrë çka ka pas më shpirtit, ai s'ekziston kërkun, as kulak, as burg. Vjen del nga nëntoka, ky njeri, merr një pasuri që është pasuri e popullit, po edhe sikur të jetë e shtetit, zotni. Tash në lidhje me policinë e shtetit. Policia e shtetit, ne kemi respekt, janë uniforma jonë, që përfaqësojnë ne, por i diçka do të kisha për policinë e shtetit. Në që është e mundshme, që e po e mbrojnë atë zotnin, na mbrojnë edhe ne. Dy palëve, ndalojnë punimet, tulen rrafshit, diskutojnë, vjen ai zotnia që na ka marrë tokën, thotë jam toka jeme, sikur vjen më zotni. U vi këtu toka jeme. A jeni ballafaqu ndonjëherë me te? Jam ballafaqu vetë dy herë. Çfarë ka thënë? Ai ka thonë që tokën e kam marrë unë. Më takon mua. Kam takuar një herë në Lezhë edhe një herë në Shkodër. Zotin Fatmir. Unë i kam bërë një gjë, i kam thënë një gjë. Hajde merre vesh me njerëzit. Nuk ka kush më thotë një dashur. As kur kush s'kaloi me mbajt policia as kur një. Vi dul aty në alfalet. Kam qërtisht, të rrim, bisedojmë. Zotni, ti si e ke marrë këtë tokë? Në si s'njohim ty? A tha si e ka marrë? E kam marrë tha me letra tha. Në kohën e Turkut tha. Po në kohën e Turkut ai. Si si do i zot në kohën e Enver Hoxhës, se mos e kanë ka kohën e Turkut. Si se kapi Enver Hoxha atje, si na ka kap ne, na ka çu atje përballë ligjit. Ju një ditë më përpara keni pasur konfrontim edhe me policinë, po ashtu edhe ditën e sotme. Do të vijoni? Në gjë, ne konfliktimin me policinë nuk do të bëjmë kurrë. Për një arsye të qartë. Policia do të na kuptojë ne që ne kem hall. Policia krejt rast mundshme ka, na lojnë dy palë, na lojnë punimet atje, na lojnë edhe ne, edhe të merrni vesh. Na s'do konflikt me policinë. Çfarë do të bëni? Dëgjo, në qoftë se nuk ndalojnë punimet, po unë kam besim që punimet i ndalon ai zoti shef atje, se na mirë kupton se ne kem hall. Dalin vendin tonë ai, edhe të jetë ai atje, ne atje. Prandaj na mbrojnë dy palëve, mos krijojnë konflikt. Na kërkojmë qetësi, kërkojmë që policia të na kuptojnë. Mos kem lojë na motor atje, e policia prap. Po dhe kjo kosht e shtetit, më, zoti gazetar, ka i kosht e polici për di. Sa të mbrojnë në polici këtë? Na s'duam të mbrojt me polici. Na duam që gjanat të shkojnë. Çfarë ndërtohet këtu? Për çfarë flitet? Këto flitet komplekse të mëdha. Po. Ai zotëria që e ka ble, ne fajin e ka personi që ka shit tokën. Edhe në lidhje me këtë, ekziston një diçka vendim gjykatit, për sa kem zbuluar ne, që ai nuk ka që gjykata t'japin vendime për pa ekspertizë kufitarsh, ai nuk ka asnjë lloj kufitarit. Ekspertizë. Nuk i ka fare, nuk i ka fare, nuk ka ekspertizë hiç fare, vetëm me detin. Nuk ka asnjë lloj. Prandaj është i atje në majë të malit që mos e pas asnjë kojshi. Ka marrë krejt malin zotni. Ju falenderojmë edhe ju si gazetar, edhe herë i bajmë thirrje policisë që na mirë kuptojnë, edhe na do mirë kuptojnë policinë, do të vendosna në ato masa që të merrin vesh. Kjo na intereson ne. Faleminderit. Edhe ju. Jo, jo me, po. Ai me dal, bashkë mu bashku me atë makinën. Që me këtë mirë po, ju nga bashkë. I bashkon bashkë aty, su thot, nuk, të rrin aty. E, E ka do të vi. Po. Nuk ka problem. Po jo, është po. Ai ka i fytyrë, ai ka i fytyrë përzhitun. Sa ka me ta morën? A je se kuptove se kuptove. E kuptove më. Na ardhi aty herë, po çetsu. Katër qini, e ma. A deri këtu katër, a deri këtu.